Juftojmë të ndisht një programin Moment Vendimtar me doktor David Gjeremaja. Ky program shpalë fjallën e pandrëshushmet përëndis dhe ki individet dhe familje që jetojnë në një bot që ndryshon qdo ditë. Doktor David Gjeremaja është themeluesi i shërbesës ndërkomtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në katër dekada të mësimit të fjallës përëndis, doktor Gjeremaja ka shkruar shumë libra, më të njohurit janë, qfar pëndodhë në botë, Armagedoni ekonomik që po vjen. Perëndia nuk të ka harruar. Të kuptojmë 66 librat e Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës së doktor David Jeremiah, Dajë mos u mbisni asnjë nga programet e tij. Desmond Doss, personazhi nga jeta reale i filmit të 2016-s, Hexo Ridge. Lindi në Virginia në vitin 1919 nga prinder punëtor dhe ishte vullnetar në ushtrinë në luftën e dytë botrore. Duke qenë se a ishte një njeri shumë fetar, besonte se përëndia e kishte thirur që të mos mban të kur armë. Kështua i u trajnua si mjeku shtarak dhe u caktua në togën e pushkatartve. Imaginoni të refuzosh të mbash një armë dhe të jesh i vendosur të shkosh në luftë. Po them se bindjet e ti bën që a i të talej, të abuzohej dhe të përbuzej nga të gjithë shok të ti ushtar, a ju përçmua edhe nga drejtuasit e ti, por kur nuk u lukund. Terri Benedikt që bërë një dokumentar për dosi në vitin 2014 tha, a i thjesht nuk përshtatej me modelin e ushtrisë si duhet i shte një ushtar i mirë. Por gjithë shka ndryshoj në prill të 1925 kur kompanije e dosit bëri betejen e Okinavës, Beteja më e përgjakshme në luftën e pajsorit. Chelsea për fitore në Okinavës ishte marje një fortese japoneze në një shkëm vertikal 120 metra, të cilin Amerikanët e quajten Hexo Ridge. Një betej e përgjakshme undez, por japonezët bënë rezistencë dhe në fund, batalioni i dosit mori urdhër të tërhiqej. Por dosi mund të shikhte trupat e Amerikanëve të shpërndarë në gjithë fushën dhe e dinte se kishte të plagosur në mes tyre kështu që qëndroj pasë dhe me mitralozët dhe zjarin e artilleris që rrethonin gjithandej i vraponte vazhdimisht në zonën e të vrarëve, duke mbajtur ushtarët e plagosur në buzë të shkëmbit dhe pa ndihmën e askujt i ulte ata në zonën e sigurt me një barrel me litar. Për 12 orë ai e përsëriti këtë punë rras kapitse derisa u sigurua se nuk ishte mbetur asnjë amerikan i plagosur në fushë betejë. Dhe në kohën kur u largua nga shkëmbi, Desmondosi kishtë shpëtuar jetën e 75 burave. Ditë më vonë, Amerikanët e pushtuan Hex Origin, nërsa dosi ishte i plagosur në spitalin e bazës. Dhe kur komandanti ushtaraki soli ati biblën e ti të qmuar të djegur e të baltosur, që i kishtë humbur kur filloi beteja, A i tha se gjdo u shtarë në kompani, pikërisht ata bura që e kishin talur për besimin e ti, kishin këmgullur që të kërkonin në fush betej deri sa të gjenin Biblën e këti buri. Për këta aktë pashojqë heroik, dezmondosit ju dha medalja e nderit nga kongresi. Vita më vonë, dikush e pyetja të se si e gjeti forcën për të vazhduarat natë. Përgjigjja e tij ishte e thjeshtë, ai tha se sa herë që ulte një ushtar tjetër të plagosur në zonën e sigurt poshtë shkëmbit, ai lutej, Zot, më ndihmo të shpëtoj edhe një. Desmondosi ishte një ngadhnjëmtar. Sipas llogaritjes sime, ka shumë që janë ngadhnjëmtar dhe shumë prej tyre i gjenin në Bibël. Ngadhnjëmtari im i preferuar në dhjetën e vjetër mendoi se ai mund të jetë fitimtari më i madh në dhjetën e vjetër i të gjitha kohërave është mbreti David. Si që dini, Davidi bëri shumë beteja në jetën e ti, por beteja e ti e parë është ajo që kujtohet më shumë. Dita kur aji mundi gjigantin Goliathin. Tani, sfida e nga dhjimtarit në jetën e Davidit ishte një sfid që është totalisht klasike në prezentimin e saj, dhe gjoni nëse shkonin Izrael sot, është një vend ku gjendet një lugin e thellë, Dhe ajo është midis dy kodrave, thuet se pikërisht a i është vendi, ku zhvillua beteja midis Davidit dhe Goliathit. Nga një ranë, mbi një kodrë, në majtë kodrës ishte ushtria e Izraelit, dhe nga anë atjetër, mbi këtë kodrë ishte ushtria e Filistejve, dhe poshtë në lugin, midis tyre, ishte kjo fush, e besoni apo jo ajo ishte 90 metra e gjerë, sa gjersie e një fush e futboli. Dhe në mes të kësa i fushë, midis këtyre dy ushtrive, qëndroj një burgjigam me emrin Goliath, dhe nga ana e Izraelitve erdi një djala doleshend me emrin David. Historia e Davidit dhe Goliathit të kë një Samuelit 17 nuk është thjesht një histori për një djal që luftoj me një gjigant, është konflikti e pokave, është historie e betejes që filloi që kur satani u rebelua në fillim kundër përëndis, historie e smirës kundër së keqes, sfidimi i përëndisë gjallë nga djali dhe forcat e ti. Kështu si arriti deri këtu kë kundërshtar i pabesueshëm. Duat filloi me gjigantin, Goliathin. Biblia në thotë se Goliathi ishte kampioni i Filistejve dhe se i vinte nga Gathi, g a t i është një qytet shumë i njohur dhe Gathi është vendi që i referoheshin spionët kur u kthyen tek Moisiu me një raportim të keq për tokën e premtuar. Ju kujtohet që ata shkuan në tokën e premtuar dhe kur u kthyen, ata thanë se aty kishte shumë gjigant dhe ata po flisnin për Gathin. Pikërisht në Gath, sipas spionëve besim pak, ekzistonin gjigantët dhe këta gjigantë ishin kaq të mëdhenj saqë para tyre spionët thanë se u dukej vetja si karkaleca. Pikërisht, nga ky vend vinte Goliathi, ai vinte nga Gathi. Sa i madh ishte ai? <laughs> Mirë, tek një Samueli 17:4 na thuhet se ai doli nga kampi i Filistejve, nga Gathi, dhe ishte i lart 6 kubit dhe 1 pllumb. Tani shumë nga ne nuk i masim sot gjërat me kubit dhe me pllumb, kështu që po e përkthej këtë për ju. Në një kohë kur gjatësia e një burri mesatar ishte rreth 152 cm, gjatësia e Goliatit ishte diku midis 270 dhe 297. Në rast se ju nuk e llogarisni dot këtë, në një lojë basketbolli, koshi është 3 metra i lartë. Ai ishte 2.97. Jam i sigurt se ai mund të zhyste. Dhe kjo e bën atë 60 cm më të gjatë se lojtari më i gjatë në basketboll dhe më shumë se 30 cm më të gjatë se njeriu më i gjatë në botë sot. Ai e ka emrin Sultan Kosen dhe është 2.51. Por Goliathi nuk ishte i gjatë dhe thatanik. A ishte një burë trup malë që ndoshta peshonde dikumi disë 200 dhe 250 kg. Pamja e Goljathit ishte diçka që nuk mund të harroj kur. Një Samuel thot sa i thotë se ai kishte një elmet bronzi në kokë, Ai ishte i armatosur me një parzmore, pesha së cilës ishte 5000 sikla bronzi. Në këmbë kishte këmbore prej bronzi dhe mbi sup mbante një usht prej hekuri. Maja e ushtës së tij ishte si shuli i një enci dhe peshonte 600 sikla argjendi dhe përpara tij ecste shqytari. Kur po studioja për të përgatitur këtë mesazh, gjeta një libër që është publikuar nga një prej autorëve të mi të preferuar, Malcolm Gladwell. Ai është një autor laik dhe ka shkruar shumë libra të famshëm. Ka shkruar dhe një libër me titull Davidi dhe Goliathi, jo favoritët të papërshtatshmit dhe arti i luftës me gjigantët. Dhe ai bëri disa kërkime mbi jetën e Davidit, që unë si kisha parë më parë, edhe pse kam studiuar dhjatën e vjetër dhe historinë e tij për shumë vite. Ai përshkruan Goljathin, dhe unë dua të them se çfartha ai A i tha për të mbrojtur veten kundur goditjeve në trup. Goliath i mbante një parzmore të punuar mirë me bronz me qindra shtresa të mbi vendosura si luspa peshku. Ajo i mbulon të kratë, arinte deri të gjunjët dhe peshon të më shumë se 50 kg. A i kishte veshje bronzi që i mbron të këmbët dhe plaka bronzit në gjitura për trinën e këmbëve dhe a i kishte një helmet të rënd metalit. A i kishte tri armë të veçanta, të gjitha të bëra për dy luftim nga afer. A i mbante një shtiz të rënde bëra e gjitha me bronz, e cila ishte në gjendje të shpon të një muroj, ma dje dhe një parzmore A i kishte gjithashtu një shpat në i A i kishte si zgjedje të partë të ti, një loj të veçant ushte për distanca të shkurtra me një maj metali. Biblia thotë se ajo ishte e trash si shuli një enci. Tani ju mund të imaginoni pse nuk ishte asë një Izraelit si vullnetar për të shkuar dhe për të luftuar me këtë burë dhe si për ta bërë situatën më keq. Biblia thotë se ai nuk doli në këtë fushë dhe ti kërcënonte një herë në ditë. Biblia thotë se ai doli atje dy herë në ditë, për plot 6 javë dhe qëndroi në atë lugin, duke thirrur me zë të lartë sfidën e tij për izraelitët frikacak. A imaginoni se si do të këtë qënë të dëgjoje një gjigant 3 metrat të gjatë të ullëriste? Jam i sigur se ishte si një makin që ndalet krajush në semafor një dit dhe ka hapur voluminë maksimum. Jam i sigur se zëri i ti kumbon të gjithandej. Ja se qëfar në thot shkrimi? Goliathi i undal dhe u thiri grupeve të ushtarve të Izraelit, pse keni dal për të uradhitur në formacion beteja? Nuk jam unë një filiste dhe ju shërbëtor të Saulit? Zgjidh një burë që të dalë kundër meje, në rrasë se do tjetë në gjendje të luftoj me mua dhe të më vrasë, ne do tjemi shërbëtorë të tuaj, por në rrasë se unë dalë fituës dhe vrasë, atëre ju do tjeni shërbëtorë të tanë dhe do të nga shërbeni. Pas ta i filiste u unë sot po sfidoj trupat e Izraelit, me jepni një burë dhe do të luftojmë. A i thëriste e bërtiste me zëtë lartë, që të dëgjoj në të dy anët e luginës, nuk ishte nevoj për mikrofona po megafon. A i kishte një zë njësoj me masën e trupit të ti, dhe as një bur nga mesi i Izraelitve nuk mund të dilte dhe ti përgjigje i ati. Dë luftimin në atë ko ishte diçka e zakonshme, sepse ata kishin një ide të tilë si pse duhet i shfarosim armishtet dhe të mbasim ata që mund tjenë shërbëtorët tanë. Kështu Filistein donin të bënin luftën në mënyrë ekonomike, se cila anë dërgon të një burë, këta dy burë do të luftonin për vdekje, dhe kombi i fituasi do të deklaroj fitimtar dhe kombi i humbësit do të sklavroj dhe torturoj nga armiku. Kështu kjo ishte sfida e nga dhënjimtarit, tjesh me për Goliathin mbajni mendjen në pamjen e këti burri, gjigand dhe të eger, duke qëndruar në luginën e e lahut, me ushtrit nga të dy janët. Tani karakteri nga dhimtarit do të duhej një luftëtar për të luftuar me Goliatin. Dhe askush në ushtrinë e Saulit nuk ishte i përgatitur ta bënte këtë punë, por ja ku vjen Davidi. Davidi ishte djali më i vogël i Isajit, Isai kishte 8 djem nëse ju kujtohet dhe Davidi ishte i vajosur nga profeti Samuel, si mbreti i ardhshëm i Izraelit. Ai ishte i vajosur, por nuk u bë mbret deri 15 vite pas vajosjes së tij koha e tij për të sunduar nuk ishte ardhur ende dhe ai po jetonte në shtëpi me baban e tij. Kujdesa i përdelet te tatit. Tre nga vëllezërit e tij të mëdhenj, siç mësojmë nga shkrimi tashmë kishin shkuar në luftë. Ata po qëndronin me ushtrinë e Izraelit mbi njërin nga kodrat. Dhe një ditë sa i shkoi tek djali i tij i vogël dhe i tha të shkonte të shihte vëllezërit e tij në kamp. Dhe i tha se donte të çonte disa ushqime atyre dhe komandantit të tyre. A i ishte një ati urt dhe donde të, të siguroj që djemë të ti kishin ushqime dhe donde të, të kujdesej edhe për komandantin e tyre dhe donde të, të siguroj që ata të kishin gjdo gjë që unë nevojitej. Kështu kur babaj e dërgoj Davidin për këtë pun, duhet këtë qëndi qka shumë e bukur për këtë djallë të shkonda atje, jam i sigur se i mendon të pse nuk mund të shkoj edhe unë në luft, unë në ruaj delet dhe vlezrit e mi po knaqen atje. Por edhe pse ai ishte ikzuar, unë duhet i gëzuar, u ndua të vini re diçka te ky djalëri. Ai bëri diçka domethënëse para se të largohej. A ju kujdes për përgjejësit e ti? A ju sigurua që dikushtu të kujdesej për përdelet e ti në thuet në vargun 20 kapitullit 17? Kështu Davidi ungrit herët në mëngjes. I alat delet e ti një rojtari, mori nga rkesën e ti dhe unisa shtu si që kishtë urdhuruar Isai. Kjo është një pikë rëndësishme që si kur humbet diku në histori, një tipar karakteri shumë do më thënës. Nga dhë njimtarët përqëndrojnë në detaje që nuk vijen në reshpesh nga njerëzit e tjerë. A ta bëjnë atë që duhet të bëjnë edhe kur askush nuk po i sheh. Kështu Davidi tani ka vënë dikët kujdeset për tufën e tij dhe ai arrin në kamp dhe gjen vëllezërit e tij dhe vrapon drejt ushtarëve për t'i përshëndetur ata. Kur ai arriti atje ata po flisnin. Goljathi që ndronte poshtë në fushë dhe thërriste sfidën e, e tij dhe Davidi duke i tronditur që askush nga ana e Izraelit nuk po përgjigjej. Kështu a i pyeti burra të rëthti, po e ledzoj nga shkrimi, qëfar do t'i bëjnë ati burri që do t'vras këtë filiste dhe do t'a largoj turpin nga Izraeli? Dhe një ushtari tha ti, mirë, leta mendojmë këtë njëherë, ja se qëfar tha mbretja, i tha se do t'a shpërblej me pasurit të mdha dhe do t'i ja për grua të bjen dhe kjo është pjesa me mirë, a i nuk do t'paguaj me taksa gjatë jetës së ti. Dhe kështu ishte e vështirë për Davidin që të kuptonë Dhe se përse askush nuk dilte dhe të përfitonte nga kjo mundësi Sauli që ishte, Biblia thot ishte me i lartë se gjith njerëzit e ti Sauli nuk domte ti përgjigje i kursës i sfidës. Dhe kështu Davidi ishte shumë i bitur A i kishte një përëndit madhë, duket si kur askush nuk e kishte Kështu Davidi, një e 50, doli vullnetar Para se a i të vendoste të bënde këtë Ndodhi diçka që zbuloi anën njerëzore të ngaddhënimit. Një anë që nuk ka ndryshuar që nga kohrat biblike. Dëgjoni këtë. Kur vëllai i madh i Davidit, Eliabi, dëgjoi Davidin të pyeste për shpërblimin, ai u zemrua shumë. Vargu 28 thot, se ai po i thoshte Davidit, pse erdhe këtu? Kujt i ale ato pak dele në shkretëtir, sarkazëm? Unë e njohë krenarin tënde dhe ligësin e zemrë sate, ke zbritur këtu për të parë betejen? Dhe Davidi ju përgjigjë kështu vlajë të ti. Qëfar kam bërë unë tani? Nuk ishte veç një pyëtja thjeshtë. Êshtë një përgjigjë e shkëllqyërë. A i e devjoj zemrimin e liabit dhe e ktheu përqëndrimin të këtë qështja në fjalë. Mosu zemro më mua, thot a i, a nuk ka diçka më të rëndësishme që duhet të mendojmë tani? Kur një burr apo një grua më dëgjoni mua, vendos të jetë një kampion për Perëndin, ai apo ajo e vë veten për parazjarrit të kriticizmit. Dhe Davidi na thot se ne duhet të qëndrojmë të vendosur në bindjet tona, edhe kur njerëzit tanë më të afërt na thon se nuk mund ta bëjmë diçka. Për gjatë viteve që un kam qenë drejtues dhe kam bërë gjërat që Perëndia më ka thirrur të bëj, ka patur shumë njerëz që kanë qenë afër e dhe janë përpjekur të më nxjerrin nga vendi ku Perëndia ka vënë. A është e vërtetë, është interesante? Ju mendoni se ata do të jenë anën tuaj dhe do të thonë bëje këtë? Jo, ata përpiqen t'ju pengojnë. Ata nuk kanë guxim ta bëjnë këtë dhe duan që as ju të mos e bëni. Dhe Davidi deklaroi se do të luftonte me Goliatin. Bibla e përshkruan Goliatin me përmasat e tij, me pamjen e tij dhe me thirrjen e tij. Por Bibla e përshkruan Davidin me guximin e tij, me bindjen e tij dhe me sigurinë e tij. Bibla e përshkruan Goliatin me karakteristikat e tij fizike dhe Biblia e përshkruan Davidin me karakteristikat e ti frimrore. Pikë e rëndësishme për të kujtuar. Një nga gjërat që Davidi kishte dhe që Goliathin nuk e kishte, ishte një hobe. Biblia thot se Davidi u drejtuar për në lugin dhe në rrugë sipër, ndaloi në prua dhe mori 5 gurt vejgjel të lëmuar dhe i futja ta në torbë, dhe Davidi kishte një hobe në dorë dhe ju afrua Goliathit. Kur Goliathi pa Davidin, a ju ndije i fyrë, Ledzoni shkrimin, po themë është shumë e dukshme. Biblia në thot, se kura i e pa Davidin, a i tha, mos jam qenë, që po vjenë drejt me e me shkop në dorë, dhe e malkoj Davidin e emër të përëndive të ti, ndo është anë emërin e Dagonit, dhe pasta e provokoj djalin edhe më shumë në vargun 24, të kapitullit 17 a i thot Davidit, e ja këtu, dhe unë do t'ja japë mishin tënd të ndë të qielit dhe kafshve të fushave. Thjesht imaginoni Goliathin. a i kishtë ardhur në këtë lugin shdo të ditë për gjashti avë dyër er në ditë, duke pritur që dikush të shfaqe dhe të ndeshej me të, dhe atë ditë, pa atë djalë të vogël që u shfaqe në lugin, pa mburoj, pa shpat, dhe Biblia thot sa i, e përtshmoj Davidin dhe unë e studiova këtë e dini shdo thot a i shtërmbroj buzët kure pa, dhe Davidi ju përgjigjë, ti po më vjen me shpat, me shtiz dhe me usht, kurse unë po të dalë në emër të Zotit ushtrive, të ushtrive, përëndis të ushtrisë e Izraelit që ti ke fyër, pikërish sot Zotit do të dorzoj në duart e mija dhe unë do të rëzoj do të pres kokën tënde dhe do t'ju e jap pikërisht sot ku format e ushtrisë së filistejve shpendve të qiejllit dhe bishave të tokës me qëllim që gjithë dheu të mësojë se ka një perëndinë në Izrael. Atëherë gjithë kjo turm do të mësojë që Zoti nuk të shpëton me anë të shpatës as me anë të shtizës, sepse përfundimi i betejës varet nga Zoti dhe ai do t'ju dorëzojë në duart tona. Ky ishte fjalimi i Davidit. Tani nuk e dinë e kuptoni këtë miq, por Davidi kishte zemruar muisharin më të madh të vendit. Dhe nëse Zoti nuk është ai që Davidi thotë se është, Davidi do të ishte harruar. <laughs> ai qëllimisht e friksoi Goliatin dhe duke e bër këtë ai u përgatit që ta fitonte betejën. Vini re çfarë ndodh më pas. Bibla thotë se Goliat i u nis drejt Davidit. Dhe pastaj Bibla thotë se Davidi vrapoi drejt gjigandit, Dhe nga kodra ju do ta kishit parë këtë burr trop madh armatosur që ecste drejt përpara ti djaloshit të parë armatosur dhe do të kishit parë diçka vërtet të mahnitshme, do të shihnit atë djalor që vraponte drejt luftëtarit. Dhe kur ai ishte atje në pikën ku donte të ishte, ai e ndali vrapin. Me shpejtësi mori një gur nga torba dhe e vuri atë në hobën e tij. Dhe nga shumë vite përvojë dhe praktike, shkrimi thot se ai e hodhi gurin dhe e goditi filisteun drejtë në ball. Aq fort sa guri hyri në ballin e tij dhe Goliathi ra me fytyrë për tokë. Si ngadhnimtar, ne bëjmë një betejë si ajo që bëri Davidi. Dhe ju e dini këtë histori, por e kuptuat që unë pëknaqesha duke e tërguar për sëri. Êshtë një nga historit e mjetë të preferuara në Bibël. Të gjithë ne e mindjerë si Davidin në njëherë, me gjigandë për balnesh. Por duke qënë se sot po flasim se si të jemi nga dhë njëmtarë, Davidi sigurisht që i ishte një nga dhë e i fitojnë bi një gjigandë, kur askush nuk i kishtë dhe një mundësit nga dhë Do doja të merja një moment për të parë se si mund të zbatojmë këtë histori në jetën tonë. Si i marim në e këto parime nga kjo histori nga dhjata e vjetër që të gjithë e njojmë ka që mirë, dhe të zbatojmë ato në jetën tonë, qëfar mund të mësojmë ne që të nëndimoj të shojmë atë që David i bëri në përmjet dorës së përëndis. Gje e parë që unë duhet ju them numër një, refuzoni të dekurajoni nga miqt tuaj. Unë duhet ju themi se kur doni të bëni diçkat madhe për përëndin, bë gati që vëlezrit dhe motra të oja të rëndisin të gjithë arsyet pëse duhet të dështoni. Shpesh kriticizmi vjen nga ata që nuk kanë gudzimin të pranojnë veta të sfidë. Nga mendimet e tyre duket sikur, nëse ata nuk do të kenë sukses, nuk duan që as kusht tjetër të ketë sukses. Mos lejoni që miqtë uaj t'ju bëjnë të dilni nga qëllimi i perëndis në jetën tuaj. Numër 2. Është mirë të flisni me perëndin për problemet tuaja por ndonjëherë duhet të flisni problemeve tuaja për përëndin. Predikojë një atyre mirësinë e ti, profetizojë një atyre premtimet e ti, shpalju një atyre fitore në kryqit, shini probleme tuaja në perspektiv dhe pastaj, shkoni fitoni për Refuzoni të dekurajoni nga mishë tuaj, përforconi fokusin tuaj të këpërëndia, dhe pastaj më pëlqen kjo, reflektoni më fitore të më përshme. Të gjithë kemi disa fitore në të shkuarën, nëse kemi ecur me përëndim për një dit i kemi disa. Dhe gjoni atë që David i bëri. David i nuk deklaroi, unë nuk mund të bëj këtë. Për kundra zi i tha se përëndia kështë e qënë anën e ti në të shkuarën. A i tha, po ju tregoj regoj eksperiencën ti me këtu. Më lejoni të ju shpjegoj se sa i përgatitur jam të luftoj me gjigantin. Dhe kështu a i bëri Saulit një përmbledhje të arirë të ti në të shkuarën dhe burra dhe gra, unë duhet ju them, se ne duhet bëjmë të njëjtë gjë. Ne duhet kuptojmë se përëndia ka që në anën tonë gjithmonë, apo jo? Dhe nëse e kujtojmë këtë, kjo në ndihmonë shumë. Më kujtojt se kam ledzuar diku, nëse nuk keni patur sprova, nuk mund të keni një dëshmi. E dine, unë mund mos e bëjt do të këtë nëse e krasoj me atë që ndodhë sot në botë, por unë kam një zotë, unë kam një përëndit madhë, përëndia im gjithmonë fiton. Në regull, i ja adhe e katërta, kjo më përqenë shumë. Vraponi drejt problemit dhe jo në drejtim të kundërt me të. Biblia thot se kur Goliathi eci si drejt Davidit, Davidi vrapoi drejt Goliathit, po them duhet shumë gudzim të vraposh drejt një gjigandit 3 metra. A i vrapoi drejti, unë duhet ju them që ka mësuar nga kjo mi problemet tuajat nuk do të largohen, Po them çdo mëngjes për 6 javë dhe çdo mbrëmje për 6 javë. Goliathi shfaqej sa nga ju e din. Nëse ju keni probleme ato do të shfaqen. Un mendoj se një nga këto ditë un do të lutem dhe Perëndia do të bëjë që problemet e mia të largohen, por ai nuk e bën këtë. Por duat ju them diçka që kam suar. Problemet nuk largohen, kështu që më mirë merruni me to sa po të shfaqen. Vraponi drejt problemit, përqafoheni atë, përballuni me të. Mos e shtyni për më vonë, mos e shpërfillni atë. Mos i bini rrotull problemit, mos u përpiqni ta shtyni drejt dikujt tjetër, merruni me të. Qëndroni ball për ball me të që në fillim dhe shihni Perëndin të punojë në emrin tuaj. Problemet nuk do të largohen, por Perëndia mund të merret me to nëse ne i lëmë në duart e tij. Kur të vraponi drejt problemeve tuaja, siguroheni që të kujtoni se për kë po luftoni. Davidi i tha, "Ti po më vjen me shpatë, me shtizë dhe me ushtë kurse unë po të dalë në emër të Zotit të ushtrive. Atëherë gjithë kjo turm do të mësojë që Zoti nuk të shpëton me anë të shpatës se as me anë të shtizës, sepse përfundimi i betejës varet nga Zoti dhe ai do ju dorëzojë në duart tona. Ç'ndryshim të madh do të bëj fakti që unë dhe ju do të përballemi me sfidat tona ashtu siç bëri Daviti. Nëse ne themi o Zot, për nderin tënd dhe për lavdin tënd, unë do të bëj gjën e drejtë. Dhe unë do t'i bëj betejat e mia në fuqinë e emrit tënd, dhe unë do të besoj se ti do të më ndihmosh të fitoj mbi gjigantët në jetën time. Në mesajshet që janë në këtë liber, ju do të gjeni të shpjeguar strategjinë e nga dnjimtarit, ju do të gjeni rrugën e nga dnjimtarit të shtruar për ju, ju do të zbuloni se qëfar ndodhë kur ju kujtoni se për kë po luftoni. Biblia thot të këzbulisa 21.7. Kush fiton do t'i trashgoj të gjitha gjërat? Ne emi thirur t'jemi nga dnjimtar, bura dhe gra, ne emi thirur t'ecim në fitore dhe forcë dhe pace dhe dashuri. Në njerë unë dëgjoj njerës që thonë kur unë i pyës e si përshkojnë unë jam mirë duke pasur parasysh rëthanat ku jam. Por ne se kemi vendin nën rëthanat tona, ne kemi vendin për mbi rëthanat tona, ne nuk jemi të mposhtur, ne jemi nga dhë Amen? Dhe Biblia e thot në këtë mënyrë, por në të gjitha këto gjëra, ne jemi më shumë se fitimtar për hirë të ati që në deshi. Perëndia nuk është vetëm për Davidin. Ate që bëri për Davidin do të abeta për ne, se ditë se është gjikante juaj, unë vetë kam disa por as një nga ata gjigant nuk e trem për ndin e qelit, dhe as një nga ata gjigant nuk mund t'ju mposht nëse qëndroni në forcin e Zotit për ndi. Nërsa kalojmë për mes gjithë këtyre gjërave, ne do të shojmë se Zotit i platfuqishëm në ndimon, të mposhtim dopsit tona me forcë, të mposhtim angthin ton me pache, të mposhtim shumë gjëra në jetën tonë dhe i njëjti përëndi, që njëmoj Davidin të mposhte Goliathin, është përëndia që po pret që ne t'avem vetën ton në duart e ti, që të mund të mposhtim gjigantët në jetën ton. A mund të thoni amen? Amen! Shumë falemderit! Kujtohuni, ju jeni thirur të jeni nga dënjimtar, ju jeni thirur të ecni në fitore dhe forcë dhe pace dhe dashurit. Dhe hapi i parë dhe më i rëndësishëm është që ta vini besimin tuaj në ngadnjëmtarin përfundimtar, Jezus Krishtin. Besimi dhe miqësia e ngushtë me Krishtin do t'ju jap forcën dhe kurajon ta mposhni çdo sfidë. Nëse kurse keni vënë besimin tuaj te Krishti si Zotin dhe Shpëtimtarin tuaj, unë ju inkurajoj ta bëni këtë sot. Pastaj Ndajeni vendimin me të kryshterë të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kishë lokale dhe vazhdoni të rriteni në besimin e ri që keni gjetur. Perëndia ju bekoft dhe do të shihemi herë në ardhshme pikërisht këtu në Moment Vendimtar. Ndoqët programin Moment Vendimtar me doktor David Jeremiah. Rikthehemi sërish tek ju javën e ardhshme me një tjetër mesazh për fuqinë jash e jashtëzakonshme të fjalës së Perëndis, që ndryshon jetën tonë përgjithmonë. دریت هر میرو دو جفت